Sot isha në takim me Presidentin e Republikës me ftesën e këtij të fundit. Ky është një takim i shkurtër, konsultativ, pa efekte juridike. Unë isha së bashku me sekretarin për marrëdhënie me jashtë lëvizjen vetëvendosje, zotëri Kreshnik Ahmetin, dhe me këshilltarin ton ligjor, zotëri Blerim Sallahun, lidhur me fazën e ardhshme të konstituimit të institucioneve, si të dalura pas zgjedhjeve të 6 shtetorit, që sot i kanë mbushur saksisht 3 muaj. Në këtë takim disa minutësh, unë dëgjova presidentin i cili shprehu interesimin e tij për formimin sa më shpejt të qeverisë së Republikës së Kosovës, por njëkohësisht edhe tha që e di se ju nevojitet një kohë të caktuar për këtë gjë, por gjithashtu kërkoj që ne ta bëjmë propozimin, mirë po në bazë të Konstitutës së Republikës së Kosovës dhe aktgjykimit siç e kemi lexuar ne, është e nevojshme që këtë ta bëjmë me një shkresë me shkrim. Prandaj për këtë kërkesë të presidentit në këtë takim konsultativ, unë do të raportoj në kryesinë e lëvizjes vendosje dhe sa më parë që të mundemi do t'ja sjellim presidentit të Republikës propozimin ton për kryeministrin e ardhshëm që ai duhet ta mandatoj sipas obligimit kushtetues që ka në bazë të funksionit që ushtron. Zoti Kurtja, është nevojshme një takim prapë me presidentin dhe e dyta a presni përgjigjen nga LDK-ja, keni kërkuar për ministrat mi bot ditur? Unë besoj që qytetarët e Republikës së Kosovës nuk duan ta dinë më vetëm kush cilat ministri i mori ose si mori, por duan t'i dinë emrat e njerëzve profesionist, të devotshëm, patriot, të ndershëm, të cilët do të shërbejnë për popullin në përputhje me vullnetin e tij të shprehur me 6 shtetor dhe në bazë të programit tonë qeverisës që tashmë kemi dakorduar. Pra, unë besoj që qytetarët e Republikës tash i duan edhe ministrat e jo vetëm cila parti çka mori apo nuk mori. Unë dua që sa më parë të takohemi bashkë me lidhën e Republikës së Kosovës dhe të fillojmë fazën e re të përmbylljes së këtyre bisedimeve në mënyrë që ta kurorzojmë marrëveshjen me një koalicion siç e ka dashur populli me 6 shtetor dhe unë besoj se si nevojitet edhe shtëndërtimit demokratik po edhe zhvillimit. Kur do të keni takim me pasagjerin ushtarë? Për mua takim do të kishim qysh dje, qysh par dje. Edhe sot vazhdimisht jemi në komunikim. Unë për herë kam pritur dhe gjithmonë kam insistuar për takime sa më të shpeshta, sepse nuk bëhet marrëveshja shpejt pa takime të shpeshta. Dhe unë uroj e dëshiroj që kjo të ndodhë me dhe. Qëfar do t'jo prëni si kompenzë për poshtën e krye parlamentare? Po, nuk e diun tash në pyetjet hipotetike se qëfar përgjigje hipotetika mund t'jepja. Por unë po e shprej vullnetin tim, dëshirën time, që të ecim për para shpejt, sepse nuk kemi ko për të mbërë. O të 26 djetor, kemi mundur të arsyetohemi me seancën për konstituimin e kuvendit. Pas datës 26 djetor, është dëmë që nuk kemi takuar. Mirë po, unë besoj që në këtë vend janë humbur gati 20 vjet, prandaj qytetarët e Kosovës, unë e kuptoj që duan që sa më parë të ecim sa më shpejt, veç se ne po i bëjmë përpjekjet maksimale dhe duhet të urojmë, shpresojmë, besojmë që do të jetë. Se ishte aq kaq i shkurt ky takim me Hashim Thaçin? Se ishte vetëm 10 minuta? Takimi ishte pak minuta për shkak se ishte takim konsultativ dhe teknik pa efekt juridike. Kur do të ndoshta do të ketë takime politike institucionale në të ardhmen, po ato janë të tjera. Kur do të jetë kryesia lëvizjes vetëdijes? Jo, nuk është e vërtetë, nuk është e vërtetë. Unë kam qenë shumë korrekt karshi institucionit në zyrën e të cilit sot mbajtëm takim. Pra,
në flasin gjuhën shqipe. Po, më gjuhën. Edhe thon që është lart tash pas zgjedhjes së kryetarit të vendit është lart marrëveshja. Nëse kërkon të kjo që ta shkarkoni do të punojnë sa dhe ta mbrojnë nga LTK. Do të pranoni të shkarkohet apo un pa ta bër ofertën me datën 23 dhjetor. Ofertë e cila ishte afatizuar deri në mesnatën e 24 dhjetorit. Me qenë se 25 dhjetori, para 26 dhjetorit, mu më nevojitë për të zgjeruar koalicionin edhe me pakicat jo sërbe, për të përtaktuar edhe një minister sërb, si që kërkon kushtetuta, dhe gjithashtu për të shkuar në këshillin e përgjithshëm televizis vendosje, për të aprovuar koalicionin që do bëni. Nëse u refuzua oferta, atëherë ne nuk dëshironin që të zvarrisin konstituimin e kuvendit Republikës. Sepse nëse zvarrisim formimin e qeverisë, kjo sigurisht që nuk është mirë. Mirë po me gjithat, unë do jem kryeministri i ardhshëm dhe kjo është një lloj kosto politike për mua. Ndërkohë që zvarritja e kuvendit të Republikës të Kosovës është kosto për shtetin. Është kosto më e madhe se sa zvarritja për qeverinë, ndërkohë që asë njëra prej këtyre nuk janë të mira. Tash ne nuk mund të kthehemi mbrapsht para gjatë. Para 26 vjetorit, sish nuk mund të kthehemi mbrapsht as para 6 vjetorit, as para ofertës time për koalicion para zgjedhjeve me 4 shtator. Koha kalon. Unë do të dëshiroja të jem një 10 vjet më i ri, po s'është e mundur. Ose 20 vjet më i ri edhe më mirë, po as kjo s'është e mundur. Kur do të thotë nuk mund të themi, ju lutem apo nuk jam duke shkuar askund. Po unë do të përgjigjem. Nuk mund të themi as para 26 vjetorit, as para 6 vjetorit, as para 4 shtatorit. Çfarë bëjmë tash? Ku vendi është konstituar, shqyrë që është konstituar, nuk kemi pasur zvarritje sikur se në vitin 2017. Kemi kryetarin dhe kryesinë e kuvendit Republikës, të cilët i kanë marrur votat meritore, të hapura, të lira, demokratike, merave. Dhe tash unë besoj që bëjmë hapa për para e jo pra. E qëfar pozitë e keni ofruar si kompenzim nëse krye parlamentari nuk shkarkohet dhe nuk jam të rreqe? Me që i ka atakuar në draft marrëveshje Oferta që unë kam bërë në pas ditën e 23 dhjetorit u refuzua një ditë më vonë. Tash duhet të takohemi sërish. Tash duhet të takohemi dhe të bisedojmë në mënyrë që harmonizimin tonë programor ta zgjerojmë edhe me ndarjen e përgjegjësive. Zoti Kurti, një çështje është shumë e rëndësishme. I keni caktuar ministrat, emrat i keni bërë publik, a mendoni që është e pranueshme kjo formulë për LDK-n? Në farë forme e keni marr hapin paraprakisht para se bisedu me LDK-n? Unë nuk kam caktuar asnjë ministër nga LDK-ja. Unë kam lënë vendet e zbrazta për ta në kuadër të fazës të negociatave që kemi bërë. Dhe mund të them që kam shprehur dashamirësinë, por edhe vendosmërinë që dhesin përpara. Nuk e kemi kohën private në pyetje. E kemi në pyetje e në pikpyetje kohën publike e shtetërore që s'është e jona e së cilës duhet i shërbejmë ne. Unë jam një njeri që kam kaluar në për shumë vështirësi një jetë, dhe veç sa jam kalitur në përto. A kini një emër të pakicat sërbe që së të propozoni? Unë nuk dua të propozoj emrin e ministrit sërb, pa i pasur emrat e ministrave të LDK-s. Pra, kur ta përfundojmë me emrat e ministrave të LDK-s, për 5 resore ministrore, dhe për pozitën e zëvendës kryeministrit ose zëvendës kryeministrës së parë, atëherë do të kalojmë edhe të dy ministrat e pakicat, por me njëherë edhe të mbi 10 zëvendës ministra të lëvizjes vendosë. A të që ata kërë një sonë të lidhën demokratikë të posë? A i keni vërë ofertë? Kur do që ata e të gatshëm, unë jam në kontakt me ta, mos të keq kuptohemi. Fakti që nuk kemi pasur takim, nuk do të jemi në komunikim. Dhe unë do të komunikoj sërish, qysh sot që ta shohim se kur mund ta kemi takimin e radhës, po e theksoj sikur se në vitin që lam pas, se takimet nuk janë realisht lajme, por është marrëveshja e cila na pret në të ardhmen afër. Takimi ta mund të sjellë marrëveshje. Vesh juaj, edhe pse ni bimi Allah ministrin e punëve të brendshme të LDK-s. Nuk
nuk ka marrë ministri, ne kemi përcaktuar një princip të përzgjedhjes dhe kaq. Ndërkaq për bindjen time të fuqishme, më mirë do ishte që çështjen e presidentit ta diskutojmë kur të vijë koha dhe pasi të kemi qeverisur së bashku. Un kam shprehur gatishmëri më herët që edhe atë të mos e përjashtojmë pasi të kemi mbyllur temën e qeverisjes, e në fund kam bërë edhe një koncesion shtesë. Do të ta bëjmë edhe në paket, mirë po, siç e dini, oferta ime e 23 dhjetorit u refuzua, tash duhet të takohemi dhe të shohim se si mund të ecim drejt, sigurt e shpejt përpara. Flitet për opsionin e zgjedhjeve? Nuk di, qytetarët kanë zgjedhur me 6 tetor, nuk më duken të interesuar të zgjedhin sërish, por nëse na imponohen zgjedhjet, ne natyrisht si subjekte politike, edhe në fushata e në zgjedhje, pa tjetër që marrim pjesë. Por unë besoj që e kemi një shans unik, e kemi një shans historik, që levizja vetëvendosje dhe Lidha Demokratike e Kosovës ta bëjnë qeverinë së bashku, duke ecur më shpejt, dhe duke kuptuar që koha e tanëshme nuk është e jona. Koha është e shtetit, koha është e institucioneve, edhe e popullit. Si vjetë, dhe bëhani kryeministra jo, se vjetë nga këtonë jo në djetëtor jo. Po të varej vetëm nga unë, ju e dini përgjigjen, po unë besoj që kjo punë do marë fund shpejt, përshkak se janë në pyetje edhe afatet kushtetuese, në momentin kur ne dërgojmë shkresën, si levizjeve të vendosit të presidenti, dhe i bën dekretimin, atëherë numrojmë të poshtë nga numri 15 dhe të kaj 0, shpresoj që s'do të ketë nevoj. Ne kemi dhënë qëndrimin tonë për këtë dhe kemi bërë përgjigjen se ne e shohim Lidhën Demokratike të Kosovës si të vetmin partner të mundshëm përveç pakicave. Dhe unë mund t'ja vetëm përgjigje të vjetra për pyetjet vjetra. Kur të dërgoni shkrisën? Unë do të kthehem tash në kryesinë e lëvizjes vendosje në një mbledhje që do të organizojmë sa më shpejt dhe më pastaj do të përgatisim shkresën zyrtare me shkrim. Pra është e nevojshme që këtë ta bëjmë në mënyrë që më pastaj presidenti ta bëjë dekretimin. Sa më shpejt që të mundemi. Tash unë po ju kuptoj që jeni mërzitur tash e 20 vjetë, e me zje pres një qeverin e re, edhe unë me zje pres. Por unë besoj që jemi në hapat e fundit, jemi në hapat e fundit të arritjes së marveshjes, e cila nuk është vetëm interese ga dishmëri e jona, por mbi të gjitha është domës dëshmëri që na e ka përcaktuar burimi sovranitetit pra popli Kosovë. Ma, ju patë të tënë se nuk bëni pazare politike, ndërko pikrisht për këtë nuk o marrët veshat dhe në Lidhën Demokratike të Kosovës. Patë të premtuar se 4 ditë pas certifikimit të rezultateve do të keni gati marrëveshjen, ndërko programin qeverisës e bëtë shumë shpejt, ndërsa... Duhet ta kuptoni një gjë, as programi qeverisës nuk është bërë shpejt. Po interesimi i medjave për negociatët e fështira për gjatë harmonizimit programor ka qenë shumë i vogël. Janë 6 takime as pak të lehta me disë ekipeve tona për të harmonizuar programin. E para, e dyta, presim certifikimin për bindjen time, kemi mundur shumë më herët me një herë të fillojmë bisedimet, po ja që pritëm certifikimin, dhe mua më shtën nga Lidha Demokratike e Kosovës që për 3-4 ditë do të mund të bëjmë marveshjen, dhe unë logarita sa ori bie kjo, 72, 96, 100 orë, thashtë, se edhe është dhe 4 orë bonus prej 4 ditëve, por nuk mendoj që kërkoni përgjigjen nga unë pse u zgjat kaq shumë. Zoti Kurti, ju presin sfida treja. Analistët po thonë se kjo neglizhencë dhe ky kolaps politik reflekton në mos i përgatitje të bëjnë kryeministë. Çka do të thotë kjo për ju? Unë kam treguar sot gatishmërinë maksimale të qeverisë si kryeministër, duke treguar publikisht emrat e ministrave nga radhët e vetëvendosjes. Le të caktojmë edhe 6 të tjerë nga radhët e LDK-s. Letë mos humbim kohë, letë eci me qeverisit mbaret mirë, si që dënë populli e si që në kërkon harmonizimin programës. Zoti Kurti, jo, është zëvendëskryeministri i parë, se zëvendëskryeministri e parë,
edhe 5 ministri. A jeni të gatshëm të bëni ndonjë kompromis? Kompromis çka do të ketë për postin e kryeparlamentarit në atë tregut ende? Unë besoj që gjithçka do të sqarohet në këtë muaj. Unë natyrisht në vitin 2020 ju dëshiroj gjithë mirat edhe do të kujdesem personalisht për këtë gjë, sepse si kryeminist kujdesem që ju të një perspektiv pa dallim prej rajonit e prej ardhes, pa dallim prej shkollimit e mundësive për punësim. Pra, viti 2020 unë mendoj që është viti Kosovës, sepse populli ka dashur ashtu, dhe ne kemi përgjegjësinë e madhe, por jemi të bindur që do t'ja dalim siç ja kemi dalur me 60 vjet. Urdhëroni.